Zoti Shehu, mua më vjen shumë keq që edhe në situatën më kritike që ndodhet Partia Demokratike, dhe kjo, unë kam thënë dhe sërthëm, nuk është më një çështje juaj personale, jo, po as vetëm e grupimeve dhe as e Partisë Demokratike, po kjo është një çështje kombëtare. Dhe ju akoma nuk arrini ta jeni të kthjelluar vetë njërë, ose më sakt, jeni të kthjelluar, por nuk doni të pranoni këtë gjë, që situata është më keqe se sa ishte më keq, se sa ishte keq një vit më parë. Tani, të thua sot që gjithë fajin e zgjedhjeve e ka fakti që Edi Rama ka blerën, ke Leda Libejn, këtë nuk e beson njëri, së vishej. Sepse, unë për qëfarë si gazetarë. Nuk, qiko. O, tani, si Dorela, unë ta kthej prapë sinkronin e zotit të shef? Një sekond, unë nuk thash të gjithë fajin. Unë nuk të thash, unë të përmënda edhe blerën e votës nga Rama, edhe presionin e administratën, jo, edhe përdorin e policisë. Që se Rama, ka blerën ke ledi, në kërë diskutimi Unë përmënda tjetërsimin e votës direkte, unë përmënda shumë gjera, faktin që ne nuk ishim komisioner. Një fakt, që Edi Rama ka blerën ke Leda Libejn, dhe këtë duhet lajmi jo i ditës, po i vitit. Nuk po tashin, qose ju nuk e shikoni këtë gjë, nuk e ndjeni këtë gjë, nuk e prekni këtë gjë, ajo është problemi juaj. Unë këshilloj gjithse kënd që nuk e shikon të gjë, nuk e ndjen të gjë, nuk e dëgjon, nuk e prek, të kontrolloj shisat. Po pra, ma shpjego të lutem, si ta ndjejmë nga retorika që përdorin, nga gjua, nga... Ne na hoqën siglat, ne hoqën emrin e kryetarit, ne na hoqën komisionerët, u hoqë çdo gjë që kishte mundur për një forcë politike të zgjedhur dhe thonë që ku është. Tash më vjen keq tash, doni të mbyllni syt, ta bëni si trusi, bëjeni si fuzi kokën ndër atij. Ne nuk po themi që këto që thoni ju janë të vërteta, pavarësisht ideologjisë që kemi. Unë ne duam një fakt që Rama i paska dhënë këtë shumë parash Alibejait. A ka se ndjem dot me shis, nuk e gjej dot me asnjë nga shqisat e mia që funksionojnë 100% për këtë ju premtoj. Nuk e gjej dot me as me shqisa as me asgjë. Po si ta kuptoj, pra si ta ndjej që Rama i paska dhënë 2 milion, sa tha, 2 milion euro. Një sekond, që bind juve. Unë kam marrë të bind opinionin publik. Po si? Nuk bindë një mire, ne me kaqë, vazhdojmë pikat e tjera. Po imë nuk ka lidhje, nuk ka lidhje, ne vazhdojmë me sa pikat do një ju. Jo, s'po bëm debat, unë po të them të lutem, më bind, si mundet? Për komunikuar me opinionin publik, dhe këtë po e bëj, tashi, vazhdojmë pikat e tjera. Tani, opinionit publik, ju sa po i thatë, për ta bërë bashkëbisedim, i thatë që Rama i ka dhënë 2 milion euro Alibejait, si a dha? Nga buxheti i shtetit. Ta shpjegova se si më duket, duket se ja shpjegova se. Nga buxheti i shtetit, kimoj e gjetë ajo. 1 milion për vitin politik, 1 milion për procesin zgjedhor, ajo shpjegova të gjë. I kanë vendimin e qeverisë të gjë. Në vendimin e këtij gjë nuk janë gjërat e mia ato gjëra. I kanë vendimin. Çka thatë ju nuk sekret. Po si i mori Engeledi dhe nuk i mori PD-ja? Këtë na shpjegoj. Vazhdoj. Do me Engeledi thua ti ta pjedhur legët e partisë. Po Ronald, tash shikoj ti di mirë do punë. Se Rama tjetërsoj, kërkoj të tjetërsoj. 2 milion e rëmë, sot i ka vjetë e geleti nga partia. Ani e geleti nga qërë mështë. Qiko, a i vuri dikujt një vuri një qafë, dhe i tha ti opozita, ti e PD-ja. Dhe e daroviti për të gjithë pasaj. Jo, ishqem, të kemi shumë korekt, sepse unë këta nuk do t'ja përnoj asë për ta thoshte për ju. Mirë, për ju, në qësë për ta thoshte për ju. Shiko, a kemi të atjera, a kemi, shiko. Qafoku, ndalemi në qështën tjetër, e kalojmë. Mirë, e kam pyetur Alibejain për këtë, Qafoku, e kam pyetur Alibejain për këtë, të lutem.